Mos me bo fëmijë, tha, andomja, thash, kurrë në jetë. Edhe nusja, po nusja u mërzitke më shumë. Bile të kallzoj një rast, a kon, kur erdha në pushim, në pushim këtu, prej Italie, dhe s'u dal me shoqni shumë. Edhe s'ma prish asnjëherë si dal me shoqni. Edhe shkova kesh me shoqërinë, e të më të i kanë 12 natës, dhe shto, edhe kur erdha në shtëpi e gjitha të kajt. Edhe po i tham, shaki që i po kanë, s'po më kallzon. Thash, shaki që i po kanë, se njeri pa kurgjon nuk kanë. Edhe, thash, kallzom, mos ta që në makat, kallzom shka ki. Tha po, tha, mos me bo fëmijë, tha, andomja, thash, kurrë në jetë. Në dy kena mu plak, edhe në qoftë se më jep Zoti fëmijë, mirë o s'na dha, thash, unë e ti kena mu plak bashkë. Edhe që aty akona pak më kam mërzit, se i shkon të menu atë gjaja që mos me bo fëmijë, edhe unë i tham, pe marr një tjetër se s'ti si të bo fëmijë. Po ato unë kurrë në jetë s'e kam menu, kurrë që s'e kam menu ata.